أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأعوذ بالله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، كم من بيت كابتينا يفتيمي نفسد لبرت هايرد هذا بريكس كابتينا كان بيت تري حديثة تري حديثة ساكتا بستاي يعني كابتينا دوميت ميبا ndërës të ashme në shola dhe të fillojmë ndërëset që kam pas fillu në vitin e kalum për i libre qërë hësënët i ma barbaharët mas që dhe dhe Ahmeti Hoxha Ahmeti është të spjegu alaj hadith atër dhe të ndrojmë pa libre i ma barbaharë qërë hësënët se që edhe në shumisa është libre i cili fletë për islamin tërsidëm të mi po më shumë të shka fletë për to është që është i takides devijimet e grupacione ndryshme në që është i takides në që është i menhegjit edhe pun tjera ndryshme so që dhe libën e ka qujtë si shtam që shkemi thonë me herët e sënë kër ka thonë me sënë ka pas për qëllim islamin tërsi sepse ulemat për para kër i kanë qujtë libët e vetë e sënë ka pas për qëllim e to islamin ka pas për qëllim e to islamin. Hadithi 108 është hadithi i Ebu Sufjan Abdullah ibn Busr al-Aslami radiallahu anhu i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon khairun nasi men tala umruhu wa hasun amelu rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njeriu më i mirë është ai i cili i zgjatet jeta në më thonë jetë e ti është e gjatë kurse veprat i ka të mira kurse veprat i ka të mira. Imam në uju u hasu në amëllu që të pjesë të hadithet kër i ka komentu fjallë të soj thotë se është për qëllim veprat që i kam plusu kushtet edhe rukënet e veta që mu me qenë vepra e cila ngritë të Allah s.w.t. në më thonë vepra e pranuar të ka Allah s.w. Mirë po njeri ju gjatë jetës vet shumë vepra se që vepron nuk ka mësi mu që mi qu gjitha kushten të shpesher vepra tonë e në të mëngta është vepër që e ka kërku Allah s.w. Mirë po nuk ka përsosat vepër gjitha kushtet gjitha rukënë që i lypë ajo vepër nuk kina qunë venë që është e namazit. Shumë herë besimtari ose që është kohën të fundit musliman apten, për kushtimi se li kërkohet për e tyre me qenë namaz apten, nuk është për kushtimi duar tralt ata se zë praktikohen vetëm sunetin pejgamberit së nësëm edhe mundohen maksimum me që sunetin pejgamberit së nësëm namaz në ven për dryshe me që thëtë edhe ata e kësën mëngësia disa për e tyre e njofin gjuhën arabe e i din lutit që duhet më rizun to i kuptojnë ato mi për ndoshta i pengon ata diçka për kësoj bote mi po ka mundësi të ata që nuk e din gjuna arabe nuk kuptojnë lutës që janë namazat a jetë kuron që lezojnë për kushtimi të ata është maj masë të këta tjertë mi po me që të atë për kushtimi mos për kushtimi namaz është një prej shenjave të kiametit që humbet të kënamazi besimtarve si që kam përmend për kiametit së nësën hadith shpesh herë ndodhë që namaz mësë me pasë për kushtim një prej mangësive të namaz mësë rasmi për namaz për gjërat elemente tjera që kërkohen me qenë namaz i plot mi për shka në ditën e gjykimit ato plotësohen me shka me sunete plotësohen me vepra tjera ka mundësi dikush për besimtarën e me ikna e fars alikum të lanë ka mundësi me ikna e fars mi pa ai fars
plotësohet me sunetet që i ka falë, me nafilet që i ka falë, me namazin e natës që i ka falë. Për këtë shkak, që këtë komend i hadithit, se është për qëllim që vepra me qenë e përsosur, optën, nuk është komendim i plotë. Mi po, qëka është për qëllim këto? Me i miri për njerëzve është ai cili e ka jetën gjatë. Mi po të njëjtë kohë, veprat e mira tek ai janë diçka që vazhdimisht i kryen. Diçka që i kryen vazhdimisht. Çka është qëllimi i besimtarëve? Diçka gjatë jetës së tij me bojë ibadet Allahu subhanahu wa taala derisa ti vjen vdekja. Me bojë ibadet, ibadetin që e bën Allahu subhanahu wa taala mos më bën ndërprerje me taj. E çka u hasun amalu? Njeriu më i mirë për ju është ai cili jeton gjatë. Mi po veprat i ka vazhdimisht të mira. Veprat i ka vazhdimisht mira. E kuptimi i kundërt i saj çka është? Njeriu më i keq është ai cili ka jetën e gjatë edhe i ka veprat e këqija. Edhe i ka veprat e këqija. Hadithi është sahih, e transmeton Tirmidhiu dhe është hadith sahih përkundër asaj që Tirmidhiu ka thënë se është hadith hasan. Përveç Tirmidhiut, hadithin transmeton Ahmedi, Baghawiu, Sharh Sunna, Abu Naimi, Hakimi dhe të tjerë. Thotë Sheikh Selimi, një prej komentimeve kyçe të këtij hadithit, edhe ky është i vetmi dobi që ka përmend këtu, thotë fadlu tulul umr idha qturina bi husnil amal. Thotë hadithi aludon se sa është e mirë jeta e gjatë nëse ajo barazohet me vepra të mira. Sa është e mirë jeta me qenë e gjatë nëse barazohet, krahasohet me vepra të mira. Domthonë i asoj bashkangjiten veprat e mira. Fa innahu yatazawwad min al-a'mal as-salihah allati tuqarribuhu ila Allah ta'ala. Dhe jeta e mirë është ajo kur ky person non-stop çka pasurohet me vepra të mira, që ato vepra afrojnë te Allahu subhanahu wa taala. Veprat mira që afrojnë tek Allahu subhanahu wa taala. Wal aqsu fi hadha sahih fa sharru an-nas man idha tala 'umruhu sa 'amalu. Po dhe kundërta është e sakt. Çka? Se njeriu më i keq është ai i cili jeta e tij zgjatet kurse veprat i ka të këqija. Hadithi 109 është hadithi i Enes radhiyallahu anhu, ku thot Enes radhiyallahu anhu: غاب عمي أنس بن نضر رضي الله عنه عن قتال بدر. فميجايم أنس ابن نضر. نظن ميجايم نيس الكاشين كوش أنس ابن نضر. رفيس بن نضر. فكمنجو لوفتن أبدرت. فقال يا رسول الله جبت عن أول قتال قتلت المشركين. فكثم ميجايفات كوش بوكوش lufta e Uhudit. Dhe tja Rasulullah thët komungu luftën e të pa që i kipo me mushrik të Bedrit, me mushrik në Bedr. Thët lajnë Allah e eshhedeni kitali mushrikin lajurien në Allahu me asna. Thët si kur Allah s'pon tala ma bënd të mëshme me luftu edhe njëher me kon kundur mushrik dhe thët atër Allah s'pon tala ka me dëshmu dhe pëndime. Jani luftën temë këndër mushrikve. Edhe ajo si shka ka më ndodhë me to. Edhe ajo si shka ka më ndodhë me to. Falemme kene jau më uhëdin in keshef el muslimun. Thët edhe kur u bo luftë e Uhudit, wa in keshef el muslimun, edhe musliman që kanë pasë për obligim me rujt shpinën. E muslimanve në kodër, sepse për janësan luftën e Uhudit, Uhudit ja ka këthy shpinën që më mbrojtë. Moshek ju nkon shumë. E ka kthy shpinën Uhudit, e ka pas si mbrojtje, domthon strategji që e ka përdorur. Kurse përballi ka pas kon moshek. Mi po Uhud i kalon disa musliman tjerë, siç e dini, çka që me i rujt ata. Humbën apo s'humbën ata nuk gëzojnë me lirit pa ti veri. Nëse fitojmë, ka thon, nëse humbi, ka thon pra muslimëzni. Nëse nuk humbi fitojmë, prapë muslimanizni, çka me vrapu, me nxitu mas pas çka vet lufta, sepse sigurisht që kemi arrit ato që ata kanë juve, edhe pse jeni tunet, edhe pse na të luftojmë, e ju duke mos lëviz me vani tës. Pse se lufta, pe janë sa plot çka të luftës shoh ka do luftove. Ata që kanë kalors i kanë pas dy shpatë, ai që kanë kom i kanë pas një shpatë vetë. Qose kanë fituar për armë, për shembull. Me kështu më ro.
Çka, mi po me gjitha të kalon, edhe pësi jeni, duke rujt, nëse një nuk ju ndodh, me luftu fare heq, edhe da shef një duke fitu, kalon prap muslimrit mbreveni se kini me arritë të doblaqka të luftës. Mi po këta musliman mashtrohan, një prej të nëve i përkujtan, mi po me gjitha ta ata në shumë e venin. Kërë shumë e venin, atër më shrejt e shofin, çka, se shpina e muslimanëve i kanë qenë, edhe pse janë kon tu fitu, edhe pse kanë fitu mushrikët përpara me numër të madh, kanë fillu më zbrapa, kanë fillu më kthy. Mi po kalorësia i ka dorë mbrapa, edhe ka gjetë zbrasin atë i ka i musliman. Thot fan kashe fel muslimun, thot kur bëjë më hudit, edhe muslimun, muslimanët u zbulun, janë iska, elqun venin, që e ka pas për obligim me rujtë atë, Thot fekale Allahumme a'tadhiru ilajka mimma sana haulai, jani ashabu. Ky personi, Enes ibn al-Nadr, mija i Enesit radiallahu anhu. Thot o Zot, po arsytohem, yani la i bën halal apëtan, për çka? Për që të vej, për që e bën qëta, kush? Shok të tina, shok të perësën, çka? E kanë që frontin. Thot o abrau ilajka mimma sana haulai, jani al-mushrikin. Thot dhe qëtashtu, jo mi distancum, Për asoj shka kam bërë që ta, kush, mushrik, shirkuj të nëve, edhe vrasje të nëve, luft e të nëve, kundër kujt, kundër pejgamesës, ngritje e shpatës, kundër pejgamesës, do të thonë qka, unë jemi pasër prej veprës tyre. Thot, thome, të këtë me fastak baluhu Saad ibn Muadh, pastaj thot, e isaj, do mund ka dal, për para mushrik dhe. Thot, për para i dul, Saad ibn Muadhi, qka, ka desh me nal, do Mëse gjuj vetër, aftën, sa përshë qenë atë hum. Thët, Fekalja Sa'd ibn Muadh, El Gjennetu, wa Rabbin Nadr. Ka thonë, o Sa'd, ka thonë, gjeneti bedu aftë. Wa Rabbin Nadr, pasha zotin e Nadrit, dhe në thonë, fisit Nadrit. Janë, s'ka kushim nalë. Thët, inni e gjidu rihaha min duni ohët. Thët, pja një erën e gjenetit, më nga të sa uhudi aftër. Uhudin e ka pas ofër. Po thot, alama afer, era gjinjeti, po vjen sa që është e hudin afer, do më thot. Thot, kale Saadun, femes të ta'tu ja Rasul Allah ma sana. Për kondë që i ka thonë kësto Saadit, edhe i kanë zi, do më thot. I kanë zi të kanë Saadit, do më thot, jo që i mësë më pengo mu, po në thirve du në marë me mu, aftar. Thot, Saadit, thot, valdoj, thot, smujta me bo ato që e boni aj. Do më thot, me shku, me dalë para më shrekva, ato me luftu, për kondë rasoj, që i kom vesh të hum. Thot kale Enesun, fa wajedna bihi bid'al wa femanine darbeten bi sejfi, au ta'neten bi rumhi, au ramijeten bi semhi. Thot vëllohi thot, mas luftës, du me ka vrata, më shik. Edhe ka vdek shëhet. Thot mas luftës, thot këna gjet, mas shumë se të dhjet, shtiza, qpume me shtiza, të mshume me shpat, edhe gjithme me shëgjeta, mas shumë se të dhjet. Në tonë të dhe dhenë e trupit Ose u koni shpun me shtiz Ose u koni prej me shpat Ose qka u koni gjyto me shizjet Të dhe dhenë e trupit Sot Fa u e gjednehu Kat kutile Wa methele bihil mushrikune Fa ma arafu Ahdun illa uhtuhu bi banani Tët edhe këna gjith masani Kat kutile Ka vdek Wa methele bihi Edhe mushrik Ashum në tonë Që e kam prej Sot që se kan njoft tyrë Se kush ashtë Muslimat masanina Se ka njohë masanina Se kushon kjo person Thët Hatta Fa ma arafu ahedun Illa uhtuhu bi banani Për deri se ka pru motrën e vet Motrën e këti sahabijut Edhe ka njohë Në bos Që në shajat gjishtës Të që i ka posat I ka posat Ose të prejmë Ose ja ka njohë gjishtat Një kon të hol Ose Një qka Në gjishtat që i ka posat Pre shenjave Gjishtat e ka njohë Që është loj vet Se kur gjën trup tjetër Ska posat një qka Që me njohë Që është kusht E nëse për natri. Mas se ne bihil më shikun, do më thonë, e kanë prej, e kanë shkatru krejtësisht, e kanë prish në ftyrën, e kanë prish, qështë shumë që e kanë nësit, pse, e kanë zonë, këtën keshë. Thot, kale Enesun, kuna nëra, au në dhënnu, enë hadhi lë aje nëzëlet fihi, wa fi eshbahi. Thot, Enes, radiallahu, thot, ajetin e Koranit, ku thot, Allah s.w.t. në surët ul-Ahzab, minë al-mu'minin e rijalun sadaku ma ahadu Allah alej, فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا فتايت القران كثرت الله سبحانه وتعالى من المؤمنين في بسنتار كا اسيبورا تلسكا اي كان تشون ذان اتا فرمتيمين سي غادون الله سبحانه وتعالى اي كان تشون ذان تشوش ثوت منهم
Men qada nahbehu, dhe të ka prej tërve që kam zekë shahidët, dhe kanë qënë vetë premtimin qysh, ose kanë luftu, edhe kanë shpëtu, mi po kanë luftu, ashtu që kanë zëtru, që shënë zëtru si kanë me luftu, ose thot, kanë luftu edhe kanë vdekë, dhe thot. Thot, u amin hëm, men janë të dherë, mi po ka prej tërve që alo, e kanë dhonë zëtrimin që ka fru rasti alo, me qënë vetë që atyra që i kanë dhonë Allah së më tala, po dhe të janë të pritë ata. Rasti i parë, shansa e parë që ju frohet atë në çka me tregu veten. Për çan zotrim që ka dhon, ata ata kanë thonë. Wa ma badalu tabdila. Edhe nuk kanë ndryshuar fjalët e vet ata. Burrat s'e ndryshuan fjalë. Wa ma badalu tabdila, nuk kanë ndryshuar. Thotë nesër ata çka kjo ajet, thotë mendojmë, do të thonë shumica sahabëve kanë menduar që kjo ajet ka zbrit për kë? Për çë sahabi? Pse s'e ka dhon fjalën? Mas Bedri ka thonë Resulullah thonë Bedri s'mundë me dal luftë. Pse? Se në luftën e Bedrit gjihadin nuk o vazhjim për ketë. Jo në qysh jo vazhjim për ketë, për së kohë vazhjim veç. Pse pejgamberi më ka thonë kush don me dal luftë e del. Ne dhe ka Alim sëllam. Luftën e Bedrit gjihadin nuk o vazhjim. Në hud po, i ka thonë ketë me dal. Edhe kalon kënë, veç një njëri kalon, një qarë kalon me dime. E vën ubi me këtume. Thët Alim sëllam. E kë e ka dhonë fjallë Resulullah, kom e dalë që se bëhet një luft tjetër kundër mushrikëve, dhe Allah s.w.t. që ka ka me tregu si që ka me ndonë. Do me dhe ka tregu Allah s.w.t. ve fjallën e tina. Pëtër. Ka bo një vebër si ka bo kërku shqeqa. Mi pa ka e ka që fjallën ven. Zëtërimin e ti e ka që më ven. Kjo ajet edhe si ka zbit surut të lahzab për luftën e ahzabit, luftën e hendekit, luftën kur pejgamberi s.a.s. me isharetin e Selman el Farisijut radiallahu anhu, i cili ka qenë persian, i cili ka qenë persian me këshillën e tina, me qka e ka bo një hendek lahzab, hendek në më tonë një grupë madhe në periferit Medinës, me qenë si loj pengjen se prej përkon për mushrik që kanë më ardhë me luftu e kanë me dinën pejgamberin sa mësat besimtarët. Ka luke ahzabe, lufta ahzabit në më është lufta hendekut, mi për lufta hendekut është qëtë edhe lufta ahzabit. Pse? Se jënë ledh pa besimtarë prej grupeve të ndryshme kundër muslimanve, mushrikët Kuresh, popli Gathafanit, edhe tratin që e kanë bo Beni Kurejda në Medine, tratin që e kanë bo Beni Kurejda Jahudit që kanë jetu Medine, kanë pos marvesh që mësë me luftu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe sahabët. Ata e kanë thy marveshën, e kanë thy marveshën, e kanë bo grupët shumë. Ahzab është shumë si fjallës hizb, hizb do më thonë grup. E kanë bo shumë grupe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e kanë qeli hendeke. E që ke hendek? Që ke luftë hendeke? Që ke luftë ahzab? Që ke sure? Ka zbit për qëto. Mirë po, ulemaj kanë thonë se këtë kjo sure, edhe pse i ka dikon 7-3 apo 7-4 ajete, nuk është vetëm për këto. Mirë po, në qëtë sure, gjysma e sajma, e kësaj sure, ka zbit për pun tjera. Për kështë ka, ka thonë edhe ulemaja, se që kjo ajete kanë zbit për qëtë sahabi, i sili ka vdekën luftën e Uhudit. Qëka do më thonë që kjo? Në qashtë e tëfsirit. Se ka ajetet Kuranit, ka ajetët Kurani, spresurët të sahëzab që kanë zbritën, ajeti fundi ka zbritë para ajetit parë. Mi pa Allah së më tale ka urnu për e mësëm janë du veni qëtu. Kërë asë ku ka ndodhë? Luftën e Uhudit. Kërë sahabi ka vdekë luftën e Uhudit. Që kërë ajetë ka ndonë sahabit që ka zbritë për to. E është fundi gjysa, për të gjysës surës sahëzabit. Ahzabi ka ndodhë masanena. Në më thonë, kjo është një prej metodave, prej çështjeve që mësohet në shkencën e usulit, në shkencën e rregullave të tefsirit. Rregullave të tefsirit që për to ka nevojë me pas mësime të veçanta. Pra, thamë që një sënë thamë se ka thonë se kjo ajet me ndoj se ka zbrit edhe e kemi pa gjithmonë kërë do thonë nëra kuna nëra gjithmonë se ajet që ka në lezu se ajet që ka në lezu që ta jet e ka ndi që kjo ju ka kujtu kush rosti Enes ibn Adrit. Unë e kanë ditë që kjo ajet ka zbrit për to. Prej dobive të hadithit thotë Sheikh Selimi
فت الخروج إلى بدر لم يكن فريضة أعيان، لأن رسول صلى الله عليه وسلم انتدبهم لملاقات عير قريش. فت دوليا بدر نكاسان فارس كوليكتيف نكاسان فارس كوليكتيف سبسب يعمل صلى الله عليه وسلم ka kërku pe tërve, më ka thonë në kush ko dëshirë me dalë për me prit karavanin në koreshet dhe që ka harë për shamet në kryet tërve kush u konë e bu Sufjani kryet tërve u konë e bu Sufjani për dobi lufta hendekit kër është bo arapt kër e kam po hendekin që ka bo për jambere sallatësëm jenë habit gropën që kanë bo hendekin jenë habit pse se kanë thonë që kanë hendek nuk është për dhej pravë të arabëve arabë se njofin këtë tradit arabë se njofin këtë tradit qka e kanë kuptu arabë që qëtë hendek që ka bo për jamere sërësër nuk e ka bo për vetit asë për arabëve që ka bo së për rëth ve e kanë su dikush jashtë arabëve e kanë su dikush jashtë arabëve që këtë person që ka morëve shto o konë Rabi ibn Mesud një për sahabive që i ka pranu islamin luthën e Ahzabit edhe u bo sebeb një për shkaqeve që muslimon me fitu Ahzabin pse? Se ka shku të përgjësëm ka thonë pranu islamin ka thonë qka mu i me të një mu ka thonë shko më shtrej kan më shtrej këtë mejkës poplën ka safave që kanë thirë edhe jahudit edhe jahudit rëzik i matë madhe ka pas për jahudit pse? Se i ka pas ma shpine për i Medinës e kanë thirë besën ata so që kur ka marrë dhe është muslimon që jahudit e Medinës e kanë thirë marrë dheshen që i kanë posë muslimon e kanë isë më dridh se së u bonë shumë të ashti ku me di sa më kërë një forte aftër me i marrë kur e kanë marrë dhe është këtë mesele vëllojnë kërë amë u azul zilu edhe jënë dridh aftër si kur të lëmet pej habirit kesh për kundra saj që pej jamësëm kër i ka që disa prej sahabëve e marrë dhe është e jahudit se është e vërtit që i kanë thua ta marrëveshën e jo ju ka thonë qka ka thonë kur të vini më se emroni veç mu vajderi në kalzon mjë apëtën që a ka nësën e që ka thonë më shpëtu të muslimon o hapën me gjitha të u marrë dhe që jahudit ja kanë thua shpinën muslimonve e luftën e hendekit e ka bo me mendimin e Selman Farisiut mi po kjo i ka ndimu shumë edhe ka qenë një pengjes shumë e male so që lufta ka zrot gati so gati një muj 24 dit gati një muj ka zrot mi po me qëtë atë Allah s'mon talë në fund ju ka ndimu me ushtrin që ka dërguaj prej melekve edhe erës e me ta ka qenë edhe Gjibrili a.s. me ta ka qenë edhe Gjibrili a.s. thot u lidhelik e gabe me në gabe minë sahabët i radiallahu anhum thot për kështë kak edhe një uftën e bedrit masi s'ka qenë fars kolektiv ka pas prej sahabëve që i ka mungun ta një për tëmë e nëse për nëtëri thot istihbab dhullu nësë fil gjihad fi sabili la o ishhadu Allah ala valik thot hadithi preferon në zid në qka në sakrifimin e vetë vetës në gjihad në rukët Allah s.w.t. o ishhadu Allah ala valik edhe në zid qka që me kërku prej Allah s.w.t. me dëshmu qatë luftën tonë dhe sakrifikimin tonë ti që me rukët Allah s.w.t. nuk kjo është gjahiz që Allah s.w.t. me dëshmu për ti e të apëton që ti qysh me ne vej për si përse vej për këti muslimoni me vrasin e ti thët el mu'minu jazduku wa'dahu wa juwafi bi ahdi wa la u shakka la nefsi hëtta jesel e ila ihlaki hafi dhe dhila thët besimtari e qënë dhenë premtimin e ti thët wa la u shakka la nefsi edhe në qofë se kjo i bëndon vetë vetës tina hëtta jesel e ila ihlaki hafi dhe dhila për desa kjo pun është pun që qënë shkatrim tim për shka për Allah s.a. në kësë të lënë sakrifice nuk ka kufar dhomi thot shiddet jakin Enes ibn Nadr o kemalu imanihi thot hadithin amësan se sa binjet fort edhe iman të plot ka pos Enes ibn Nadr sa binjet plot edhe iman të plot ka pos Enes ibn Nadr thot kemalu l'iman wasat bejnë të aksiri o l'gullu thot tërësia imanit përsësmëria imanit është mes atharja mes shkafit mes teprimit edhe neglijensës
mes teprimit edhe lanis padore. Walidhalika atadhara ila Allahi min taksiri l-muslimin wa tabarra min sanir mushrikin. Thot për kësht kak, dhe të arsytu kësht sahabiju të Allah s.a. Ta'ala për shkak shkafit neglijensës besëmtore që ka pas këtë luft, edhe të njëtë ko teprimit të kujt të mushrikve, veprave të mushrikve që i kam bënë ta. Në më thonë, ata kam tepru në qka? Në kofër, në shirë. Jo vetëm që ka qenë mushrik, po edhe në ngrit, në nxit, në luft, kundër, i kanë ngrit shpatat kundër pejgamberit sa. Të në kufri i madhë, shirku i madhë. Po edhe mangësia në imanë të sahabët, apëtën, që i kam pas këtë vepër, dopsia të në, të të kë, ka është arsytu të Allah Spantar për veprës tyre. Thot, wa kelamu hadha min ablagul kelam wa fsahi. Dhe fjale ati që ka përdor kë, o Allah, kërkoj faljet e ti për veprën e shokve të mi, edhe për veprën e mushrikëve të tën, është për fjalëve të mëdha që ka thonë ky sahabi. Thot, el mujahidu sahid el sadiq el muqbil ala Allahi wal haris ala bulug menazil shuhada kad yashum raihatul janna fa yakunu ada li mawasidil jihad. Wa hadha tathbitu min Allahi li ibadil mukhlisin. Thot, mujahidi sinqert, mujahidi besnik, i cili ju ka dorëzuar Allah subhanahu wa taala plotësisht, edhe është prej atyre personave të kujdesshëm që me i arrit shkallët më të larta shahidat. Thot, ai person, thot, ka mundësi me ndi erën e xhenetit më herët. Ka mundësi me ndi erën e xhenetit më herët. Pse? Se ky sahabi ka thonë, ato ka thonë sa pe ndi erën e xhenetit më afër se Uhudit, çto po vjen era e xhenetit. Uhudi afër, po era e xhenetit ala më afër diçka po vjen. Në s'ki mundësi me mnatim. Thot, pse? Fejakunu ada li muasit e gjihad. Kjo është nëzitje për ta që me vazhdu gjihadin. O hadha të dhbitu min Allah li ibadil mukhlisin. Dhe më kjo kënë keramet. Qa? Është forcim i Allah s.w.t. për robrit e ti sinqert. Ja dërgën e erën e gjenet me një maherës. Ato në parën se me vdek shet. Pse? Me forcu ato le ma shumë. Mos më zbraps. Luftën ahzabit disa prej fiseve, muslimonve, prej nësave që kanë qenë në ahzab luft, aty kur ka nisi jahudit, i kanë tratu pejansën, i kanë thy besën, ja ka nisi me njerë, disa pitenë me thmoja, tën, po këthejmë mrapa, i kanë alonë veç gratë të thmit, a peti për umi me këtu, me ne ka kanë pejansën, sikur në bedër, e ka alonë qka, sikur në hëtë, e ka alonë zëvenës dretin aty, më këmës, me dine, çka ja kanë nisë me thonë, po këthejmë se gratë i kina fmi, që është me luftu aftak. Mi pa Allah s.w.t. ka dorës i ka fërcu. Allah s.w.t. i ka fërcu prap të fise, e ato një këmë këthy edhe ka luftu luft këndër më shikve. Thët, në bje fundi për këtë hadithi, gjawazu l-hukum bil-karain, wa hadha të gjiduhu fitaruf uqt Anas ibn Nadr, alejhi bi banani. Thët, për këtë hadithi mësojmë se lejohet me gjyku me senet që nuk janë qarta drejt për drejti, mi po ansore. Për shembull, që kërë që shka vepru motra vet me vlon, motra e nesit me vlon e vet, qka e ka njëf mbos gjishtave, mbos shajave të gjishtave. Unë lemo se kjo është një prej, kjo adit është një prej argumenteve që në islam vërtetohet gjukimi me anë shenjave, gjërave që nuk janë qarta. Për shembull, rastin që këna përmer në dërset e shërhësunë më dohët me Omer radiallahu anhu, i cili e ka gjyku atë grunit cila ka qenë shtazane pa që në martume, do më ka me shtazane pa që në martume. Qëka ka gjyku Omer radiallahu anhu? Ka gjyku se kjo ka bo zina. Pse? Se nuk kukon e martume. Qyshmet kjo zina? Merjem sësht. Qyshmet shtazane pa që në martume? Atër e ka di që ka bo zina. Edhe ka gjyku mas një njësojna me regjëm. E ka gjyku me rëgjëm se ka mishë të zone pa qene martu me. E kjo është nuk është për argumenteve qate. E s'ka pas argument qate. Si ka pas 4 dëshmitar që me vërtetu se e ka bo zina me dikon. Ju po barki që ju ka fryu asaj, ka ljudu se e ka bo me zina dikon. Ka bo zina me dikon. Hadithi i 110 në këtë kaptin është hadithi i Uqbet e ibn Amr al-Ansari al-Bedri radiallahu anhu, ku thot, lëmë nëzëlet ajet të sadaka, fëtë kur ka zbit ajet i sadakas, ku thotë Allah s.a. khudh min emvalihim sadaka,
të tahir hum vë të zakihim, dhe të merë pe kujt, pe pasanikave, pe pasuris tyre zëqatit, të tahir hum vë të zakihim, sadaka merë gjithashtu, se, se kjo i pastron ata, edhe pasurin një pastron, po dhe shpirtin një pastron atene. Thët, kur ka zbrit që kja jet, kuna nuhamil ala dhuhurina, thët, këna fillu, qka me bajt me shpina tona, qështë kanë fillu me bajt? Ata që kanë pas me dhonë, kanë dhonë. I po kanë spra pas pe sahabive që, së më thonë, me shtajet është bo me shru edhe sadakaja, është bo legjitime në sadakaja. Pas kanë pas pe sahabive që kanë pas që shumë me dhonë sadaka. I po s'kanë pas ka me dhonë. Ata që kanë bo? Kanë dhonë trek, kanë bajt shpin, fitimin që kanë bajt, që kanë fitu, pe shti qësë të bartjes, ka shku e kanë dhonë sadaka. Ka shku e kanë dhonë sadaka. Thët, فجاء رجل فتصدق بشيء كثير كوزبيت كايت ارني نيري كتردا شوم باسوري لا صدقه شوم فقال اتم يو فت وجاء رجل اخر فتصدق بساع فت ارني نيري تيتر تتردا صدقه سني ساع ساع صار ساع ساع باش نيبي ساسي سو katër grushta, i përshfar grushta didur. Ewa, didur sa i ka katër emdad mos haro emdad është shumë si i fjales mund mund, mund qka të më thonë qështu, i bo të didur bashk edhe me kohën dhe qka, harç mal, që kësht një mend katër emdad është katër, nisa është katër emdad me mushtu, që kësht nisa dhe dërë një njëre dhe sa zakaset që kjo Thët fa kalu inna Allah e lëganijun ansa'a hadha. Ja ka njës me kesh, aftën. A thënë Allah i është i pasër, s'ka nevoj për përsan e tina, për sadakan e tina. Unë pak kalon kishe. Thët fa nezalet, alladhina jelmizun el mutawajine min el mu'minine fi sadakati, wa alladhina la jizun illa gjohdahu. Thët kër ndodhë i kësisoj, kër më nafikat, janë isë me buhaj gare, me kanë, me besim të ardhë. Thot atër zbritja jeti Koranit, ku thot Allah s.w.t. Thot ata cilët qeshin, bojnë hajgare, me kon, me ata personat cilët i dhojnë sadako na fije, do më thonë. Sadako jod vajibit. Thot, walladhina la e gjidune illa gjohedihim. Illa gjohedihum. Thot edhe me ata cilët dhojnë sadako, edhe nuk kanë shka me dhojnë sadako, vësa ato që e hojnë edhe vetë. E ka pas për qëllim kon, edhe qëta sahabi që kanë bërt. Qëka vetëm se me dhonë sadaka. Hadithi është sahih, transmiton Bukhariu dhe Muslimi. Të bita hadithit, thot Shekh Selimi, alel insan, en ju thia rabbehu qadr istetaati. Thot, besimtari, njeriu, e ka për obligim që më nështru zotit ti asa ka mundësi. E ka për obligim, mjë nështru zotit ti asë sa komënësi. Thot, o jetë sadëku bima jakteru alehi o inkalle, thot, e jep sadako, asa e ka sëktu Allah, ka rëzk. Thot, o inkalle, edhe në qëfëse ajo sadako e ti është e pakt. Edhe në qëfëse ajo sadako e ti në është e pakt. Thot, jenë bëgjë alë muslim, alla jetë të fit ila kohëli lë munafikin, lë muawikhin, o ashabu dhe ajetë e seja lë mërgjifin. Thot, besëntari, nuk do të më jandu veshin. Munafikave, atyre cilët i gjuhin besimtarët me fjalë të këqija, kur ata bojnë vepra të mira, kur ata i nënshtrojnë Allahut për natyrë. Nuk nalën kur hiç. Edhe këto fjalë që i thonë ata, mund kisë sezonë ata, janë fjalë të munafikave. Fjalë që nuk e dojnë Islamin ata. Nuk ka dyshim aty hiç. Fjalët bishe il jasir fe inne leha ajrun kebir të të hadithin zid që me dhonë sadaka qoftë dhe një send vogël qoftë aja dhe e vogël pra përmen për njënën për selefit cili ka dhonë sadaka shumë i për kur s'ka pas s'ka me dhonë kur ka sajt që ka dalë për shpijës në gjami ka dhonë sadaka dhe njerë kur s'ka pas s'ka me dhonë e ka pas vesh një kemë shpijën e ti dhe që ta e ka marë e ka dhonë sadaka i për s'kalon pa dhonë sadaka dishka. S'kallon, padon, sadaka diçka. Thot, e, kjo a dit, nëzit që me dhonë sadaka, në qofë se, edhe pësa e sadaka është e vogël.
شائر الله të kemi me dhe të kush i madhron ato qofs edhe pësë është e vogla të u durri fa të durruni u alen të blugu nefri fa të nfauni të të arop të me dhe të sëtë që mundoni ju me mbot dhe mu s'kini mundësi me mbot dhe dhe sëtë që mundoni me mbot hajr mu s'kini mundësi me mbot hajr thot ja ibadi lau anna awalukum wa akhirukum وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في الملك شيئا ثت او رب تبي سكسه بريت بارت يوف بري أديمي ذريسا أدير نيري تفوندت تمليرني باشك بري تشوفت كيو بريت بارت يوف دي تفوند يوف بري نيازي أبو بري جنة ثت أرد مليرني باشك أرد بوني نزامرن نيريود ما دفاشم نمتون سكسه كيت نيازي Çka kanë devëshmëri në zemrat e tënve? Mi marë devëshmëri në këtë njerëzve edhe gjinve. Me mledhë me qitë me një zemër. Me një zemër. Edhe mu mledhë këtë me një zemër. Prapë se prapë, që këtë devëshmëri e këtë njerëzve mledhë me një ven, nuk i bën, nuk i një gjep. Qështë në të popë dhe në apëtër, nuk i bën dobi kur gjo Allah s.a. Nuk i bën dobi kur gjo Allah s.a. Thët, ja i bedi, leu anë awalekum. Së kurse i parë, prej të parëve t'ju, dhe të i fundit. O insekum, o gjinekum, kenu ala afkari, afgjari kalbi, rëgjuri, wahidi minkum, ma në kësa dhalike min këmull kisheja. Thët, së kurse kejt njëzit edhe gjën. Prej atyre që bujnë mësë shumë tim kate, më ledhen, me një zemër, pe njëzit dhe pe gjënve, dhe qka nuk kesh me paksu kjo kur që pasurin e Allah së më tala, ashtu qysh nuk është tanë, pasurin e ti dhe vëshmirja juve. Thot, ja i badi, lau anna awalakum, wa akhirukum, wa insukum, wa gjinukum, kamu fi saide wahide, fa se aluni, fa atajtu kulli insan mesela, ma nakasa dhalike mimma indi, illa kama jenku sul makhitu, ila u tkhil bahar. Po thot, qithashtu, si ku se kin njerëzit edhe gjen, të shim lejëv me një dhal. Në po me një si përfaqe tokës. Edhe si cilë për tyre, të kish kërku prej meje, qëta ka nevoj, krejt kjo, nuk kesh me paksu prej pasurisë Allah s.w.t. ashtu sa pakson uj prej detit gjilpana kur hinta dhe del sa ka mësi me maruj me veti qaq kërkeset e juve paksojnë prej pasurisë Allah s.w.t. prej depostina më qka Allah s.w.t. nërë punëzit besën ta që me kërku që ka thonë Aisha radiallahu anha se prej amesëm në kam su me kërku prej Allah s.w.t. qoftë dhe kënë dhe tojët e këpucëve, të nëllëve. Jani, qka ki nevojë, diqka ma të vogën, lëpe prej Allah s.w. Pse, se dhe për e tina është e madhe, mos ta mërë menja asë njerë që i botë shumë, që se ti kërkom prej Allah s.w. Se lefi, ka ndodhë, Ibn Kaimi, në gjumën e ti, Rodat el Muhibin, i ka përmenë në disa prej se lefit, që asë shumë ju ka lutë Allah s.w. So që kër ju ka lut për punë të martesës ju ka lut sesh dhe Allah s.a. që i vea vlecu natën e martesë ofta. So që në shprej me goj o Allah lecoma që organi e me i malet të gruje që ka martu ofta. Nuk ka pas marë fare të ka Allah s.a. Po qka hadithet e nësakta se netet e këtë në athaven doa që i kanë bukët e nësakta atë nësa vet i kanë trezbetu. Mi po qka me aludu me këta? Me aludu që për Allah për në të me kërku diçka edhe fej nuk ka marre. Në fej nuk ka marre shumë prej mangësive që jënë të musliman të apëtëm se ata nuk i lutën Allah për në thara. Mi po i mështetën forësat veta. Nuk po bohët. Spo ka bëj përshka, Allah më dhe e kalon një derë qelë, apëta. E kalon një derë qelë, edhe e ka bo, kitë derë, e ka bo, bazë në fejnë e tina. Edhe është pjesë për bërë se akidës muslimarit. Ajo është ka lutja. Luturit, ne Allah më tala. Dëzëntare e ka për obligim, me kërku, për Allah më tala, ato shka ka nevoj. Edhe në që është e vogën, synin tënë, më shumështet në ato se te arrin let ato. Po, që se bebe në ven, mi për njëtë në kohë. Këti sebepi që i këtë qënë ven bashkanëgjitja dhe lutje. Pse? Se ka mundësi që Allah s.a. nuk të lesën ato. Ka mundësi që Allah s.a. nuk të lesën ato. Për kështë kak, dhëtë me kërku për Allah s.a.
që me ta lësu atë punë edhe nëse synin tonë dogo të vogël. E që këtë doa që ka bo njëri beselevi që ka përnojnë kënë ka ime Gjozio është një për problemeve që ndodhët e të martumët. Ko për të martumëve që hinë Londra këtar, mi po në kam mundësi me bo mardhone me gratë e veta dhe një mujnë ashta. Dë mujnë, tre. Do të me ma me që të haqalarë, disa që veprën për e gjahile, vëta. Mi po qka? I breti kuha, se këtë me kërku për e Allah së më tare. Se zdo se në ndorën e ti. Allah së më tare, për këtë qka ki ka bo legjitime lutin, vëta. Për kështë ka ka kërku për neve, që në shdo sen që të vojnë me kërku për tine. Thot, ja i badi, inna ma hi amalukum, u hsiha lakum. Thot, me të vërtet, aja që ka unë logaris, të kjo, janë dheprat e juaja. Janë dheprat e juaja. Thumme u afikum i jaha. Thot, pastaj, kër jo bëni dheprat mira, unë javë të theja to, jush problej, dynjo dhe nahiret, për besimtari. Thot, fëmën vëgjët e kajrën fëllihmedi la. Thot, a i cili gjenë hajë, a i cili shë hajë, ati qëtë, Allah s.w.t. a i shë se pëjep një metë, thot, jetë a falëndërën Allah s.w.t. për këto. Thot, s'ko, nuk është të vërtejtë që njëri ju qka, qka qka arrinë, arrinë me forësën e ti. Ja, qëto sen, qëto një metë, dhe me i vogli një metë, atër. Jasimi me i vogli që i vjenë atine, është prej Allah, për kishka këtë të falëndërë Allah. Thot, famam u gjithë e gajra dhali ke thalaj e lumen në ilan e co. Thot, kush gjenë diska tjetë përveç se harit, nuk gjenë hajt. Thot, atër mos të qërtoj askën tjetër përveç se vetë vetën. Mos të qërtoj askën tjetër përveç se vetë vetën. Thot, kare Saidun, thot Saidi, thot, kane Ebu Idris, thot, Ebu Idrisi, i dhe haddëtë bi hadhe l'hadith, gjitha ala rukbedehi. Thot, Ebu Idrisi, në zanëzëve ti, kërja ka lezu kitë hadith, në që sërkun në komë apëtër, të të karon në gujë, që shumë që e ka prejkë kjo hadith, alta. E ka prejkë të fjallë të Allah s.w.t. Hadith është sahih, e transmiton muslimin sahihun e ti. Thot, dhe thot, imam në uju se imam Ahmed ibn Hanbeli, rahmetullah alej, ka thonë, lej se lej halishab hadithun eshraf min hadhe l'hadith, këtë hadith e kanë transmitu, shumisë e transmitusit jenë prej Shamit. Thot, ahlu Shami nuk kanë hadith, ma ndërshëm sa këtë hadith. Nuk kanë hadith, ma ndërshëm. Se sa këtë hadith, sa që edhe ulemat këtë hadith, kuci e ka konsideru një prej hadithëve që islami silët ta. Një prej që hadithëve që islami mështetën ta. Do bita hadithët, thot shikësërimi, لقد شرف الله أهل الإيمان وعلى ذكرهم بأن نسبوا إلى نفسه بقوله يا عبادي. ده بيا بان كت حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة سنتار شكا كرأتا بركاتين يا وكاتركو تكوش تا الله كيش كاتون يا عبادي أو رب تمي أو رب تمي نمكيوش ندية بربي سنتار بس يا الله صلى الله عليه وسلم كاتشيت برميريتي أبتا كاتشيت برميريتي كاتون أو رب تمي. Thot, nëzëh Allah nëfsehu anë i dhulm, u harre më hua alë ibadi. Thot, Allah s.w.t. e ka pastru vetë vetën nga zulume, edhe ka bë atë ndaluar mesin e robërve të ti. Thot, me shrejio të saj, bi talib e lëhidaje, me krunën, bi doa, vë të dërru ilë Allah. Thot, adhithin gjithashtu, të regon legjimitetin e kërkimit të udhëzimit nga Allah s.w.t. mi pëksoj duke bashkazit lutin që Allah më udhëzu ato. Thot, rrisku min indila wa bi yedihi, fejembëgi tahsiluhu bi akhri asbab il kasb, el mëshru, wa dua ila Allah ili të shili ju të shiri. Thot, rrisku është ndonë Allah s.w. Rrisku është Allah dhe ndonë ti. Thot, mi po duhet për të arritur rriskun me që shkoqen dhen. Shkoqen dhen, qka që me arrit rriskun halal. Mi pëksojtën mja bashka gjitë lutin që Allah mja lesu atina. Të ishtënë në është të shkoqen dhe. Kretë, i ke pregandit të renin. Mi po prap nuk vjen rësko. Të renin atë logikën tënë, janë e që ti i ke kry, shko, i ke pregandit kretë. Që s'po vjen rësko së tash. Si ti të renin, që i ke pregandit ti, dhëtë mja bashka gjitë lutit. Allah të më tale që aj me të lesu e. Që aj me të lesu që ty me të rritë rësko. Thot, el abdu fakirun ila maulahu fishet të shuuni. Robi është i vathër për zotin e ti në gjithë të qashtet i jetës tina.
Nuk ka çështë e jetës, vetëm se robi është i nevojshëm për Allahun. Me kërkon ndihmë për ti lutje. Kebiriha wa saghiriha, çoftë ajo çështë e jetës tina e madhe apo e vogël. Thot, jaliliha wa khakiriha, fala budda min an yakuna multajan ila Allah. Për këtë shkak, të ai gjithmonë duhet më drejtu Allah subhanahu wa taala. Çofshin ato vepra në syrin tonë vogla apo të mëdha. Lianna fi dhalika kamalul inkisar lillah, sepse në këto ka thyrje të madhe të robit ndaj Allahut subhanahu wa taala. E tregon për kushtimin tënd ndaj Allahut kur ti lutesh, edhe pse i ke qenë sebebe vetë çka? Po Allah, po i ke qenë sebebe vetë. Po a pse ke punë jetë ti? I ke qenë sebebe vetë, mi po çose ti e lëson vjen rreziku. Çose ti se lëson, nuk vjen rreziku. Pse? Se rreziku shpesh herë vjen edhe pa qenë sebebe ti vetë. Edhe pa priti hiç, çka thon Allahu në Kur'an? Wa ma yatakila yaj'aluhu min makhraji yusra. Jerzokhu o yakhruj min makhraji yusra. Ot kush i frikzohet Allahu subhanahu taala, Allah ja sjell atë rrugë. Edhe furnizon për kasë preta hiç. Thot në këto ka përkushtim trupin ndaj Allahut. Kur ai lutet atin ai drejtohet për lecim. Alladhi huwa ghayatu raf'ati al-'abd. Hiçë përkushtimi i robit ndaj Allahut është një prej qëllimeve. Një prej qëllimeve që besimtarja ka mësuar asajra. Pse? Së është pjesë akides. Me qeni përkushtum dhe Allah s.w.t. me tregu vetën që i nevojshëm për Allah, është pjesë akides. Atë moment që robi menon se për një qashtë nuk ka nevoj për Allah, e kynë ato vetën, atë moment akidja e ti nuk ka regull dhe qka. Pse? Se ka largu Allah s.w.t. më shtetë në forësat veta. Qët Allahu subhanahu wa ta'ala la tanfa u ta'a wa la tadurru ma'sje. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i bën dobi as një nështrim i robëve, ja rahmuk Allah, e as nuk i bën dom katët e njerëzve. Walakinahu yuhibbu li ibadihi al-iman wa yukhrif lahum al-kufr wa al-fusuq wa al-ihsan. Mi po thë qka? Allahu subhanahu wa ta'ala urrejn për robërët e ti që ata kashef, që ata me përsu imanin, edhe njëtën ko u rejnë që ata me bom kofër, me bom kate, me bom gjinaj. Sa'tu rahmetillah, falau akha dhe nës bi dhulmihim wa ma'asihim ma të rëka alihim in dhaba. Thët, hadithin e tregon, mëshirën e madhe në aludan, në mëshirën e Allah s.w.t. Pse? Se thët, sikur se Allah s.w.t. ti kishlon njerëzit, mësë kishë mëshiru, i po ti kishlon në rëskin e tyre, në ato që ka bojnë ata prejmë kate dhe, edhe zulumëve dhe gjinoheve, as një kafsh në tokë s'kish me metë hiq. As një kafsh në tokë s'kish me metë, pëse nuk kishin me meritu njëzit, përshkam kateve të nëve, qëkallë me një hadith sahi. Këtë për një mësëm, sikur si mësishin qenë ko, disa kafsh, apëtën, Allah s'më tajë s'kish me lëshu shion hiq. Mi për në disa rast, apëtën, ku njëzit bojmë kate shumë, për hapen në kate të mëlaj, apëtën, Allah s'më tajë shën shi tek njerëzit, përshka kafshë, jo përshka njerëzve që i meritojnë ata. Edhe kjo aludën qka në mshirën e madhe të Allahut subhanahu wa taala. Walakin ju akhiruhum ila ajali musamma. Në fëndë, sikuse mësë kishen rahmeti Allahut, asë një tokë s'kish me minë tokë. Mi përshka, thotë Allah subhanahu wa taala, dënimin e ti, mësë mshirën e ti, është një për ma vonë aftar, për ata që i meritojnë. Fe ju ihsi amalahum li ujzihum biha wa alejha. Edhe u allogaritet në veprat, e që më në tyre qka i shpërblen ata edhe u ajeb ata që e mëriton. El insanu fa'ilun muhtar li amalihi, u li dhalike fa hua muhasib alejha u malumun ala të friti fi haqila. Tha të bësën tëre është një riu, është një njëri i cili vepran. Edhe Allah të mëdhe ka që pejgamber, ka që liber, ka të regu që dhe është e mire, që është e keqja. Allah s.w.t. nuk e dënë të keqen të kënjeriu, nuk e dënë kufrën për tina, nuk e dënë shirkën për tina, nuk e dënë katin. Për kështë ka këtë ta ka që pejgamberin, ta ka që librën. E ti, do të mhecë. Me të regu që i rabë përëndruz në Allah s.w.t. edhe me vepru dhe i pratë mira e shka kërkohet për teje. Wa ma lumen, wa ma lumen ala të friti fi haqila. Edhe të njëtën kohë është i qërtuar në që se bën vej pratëksia edhe hin hak Allahut subhanahu ta'ala.
فدوبية فوني تاشت يحب الله من عباده أن يسألوه ويتضروا إليه ويلحوا في مسألة فإن خزائن الله ملأ فد الله سبحانه وتعالى كاشف بربتي شم يدريتو واتينا من لوتيا ميو بركشتو واتينا نجد جاشت يعني ما كركو بي الله سبحانه وتعالى سبس الدبت الله سبحانه وتعالى ين شمتا تبلوتا مجرى وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد. Lypsa du të më drejtu në qka të arka e shtetit, edhe halifi është ajtë si livjepo. I përso të s'ka e shtetit islam, s'ka as arkë shtetit, opte. Arkë shtetit s'ka pës nuk dhojnë, opte, në në. Tek, do më thonë, doaja e istrihanës, e në thonë, dy dhe patër në tonë. Ta është doaja, ku të kime vatës që janë që donë për kondonë, po? Po. E dhe, kur është atër me cikë qashtë, shamu me atër se dhime në arabisht, asë ja, bërë për shamu në hishë, onë me zemra... Bërë me cikë dhe shqipë. Shqipë do më thonë me cikë, po më ka që gjumetë. O Allah, në qësë është kajrë që kjo punë për mu, që me gjokë se në apëton, që me bunë, që se ju, atër i më së më mundë sa. Dhe më thonë masë e kjo, e kjo në gjithë shatër, ka me bërë dojnë. Ko e këti loft të ulemoj, bën temjen me zhmull fatala. Ko e këti loft të ulemoj. Qa për thuti? Ashtë do kanë nguroj muslimoj, do më për thot, ashtë që është në të cë, edhe më ashtë si shpras tina, ashtë në të anë të dungër, po me shku të vetë, a vajnë, ashtë ka, në që është. Qërë, a du të me thonë për para mra për kaj këti loftë u lëmë, i bëntejmje, me zhmullë fëta bënd të thot që edhe mas selamit, aftën, pëse se në hadithët, masit t'i faq dyre qate. E di u këtu? Masit t'i faq dyre qate, më thonë që ka masit dhosh selam, tani e bënd duajen. Allahu ala. I po shqip bënd me bo, aftën. Në, e lezën dhe i që aty kështë, arabisht, aftën, kur dhjen aty, e shëmbërojt muslimon dhe ki një një zbrasi i aty, kur dhjen aty, aftën, atër e thu shqip.
Nuk e din arabisht, mi po kjo nuk du me qenë, mës më bo kjo shkak, faktor, apëton që ti mës më qenë gjithë mësimin e arabisht sot. I bëntejmë e thot, gjdo musliman që i pranë në islamin e ka për obligime mësu gjumë në arabë. Gjdo musliman. Nuk shkon nga shumë. Dy vjetë e mësën me shku jashtë, mi po me lejtë këtu 4, anë ndoshtë 4. Kader ka dalë pse? Po si do të jetë diçka. Jega me kader. Që do të ndalon çfarë të shkash ku zorri sa të bëhet. Ta bëso si mar me emra, si mar. Si e do të çon zot ta marti pe din që si pjet atë. Doin ai se zot e ka shku çfarë të mu bë, mos mu fal, janë edhe. Ja, kjo është ihtijaj i mushrikëve. Kjo është një prej argumenteve që kanë përdorur mushrikët, po tani. Kona për janë, çka thon? Ka thon Allah ka dësh, po tani çka që na Me qenë qështu mërshik, ofta. Mi po, në qështu pak me ato, Allah spontane i ka qu pejgamber, edhe i ka qu liber, edhe i ka qu pejgamberin, i ka tregu që kjo është keq, Allah nuk e dënë të. Më thonë, ti, që ka thonë në hadith qëto, që ka thonë, kullu kumtani, që ka thonë Allah spontane në hadith, ku si, krejt ju e një dhiri ju, e i kuri një dhiri ju, para se mjë qu pejgamber. Për një kene është tim, për asë më jafë që pejgamber, për asë më jafë që libe. Mi po mësë më jafë që pejgamber të libe. Ju këna të regu, ju këna paralemnu si që kjo është sirë. Ska ma atë argument me thonë Allah, Allah i ka deshë në më bëndë më shrek. La, Allah më dalë të këtë që pejgamber, të këtë që libe të ka paralemnu. Për të më zgedhë hake, a i dëshërë për te iman. Edhe vej pra të mirë, dëshërë për te shirë këtë kërë.